Ndahet nga jeta në mënyrë të parakoshme, Anesti Voskopoja, biznesmeni dhe filantropi nga Korça I cili gjatë gjithë jetës së tij punoi fort për zhvillimin e Voskopojës nga e cila ka edhe rënjët e veta. Anesti Voskopoja lindi më 11 mars 1954 dhe u diplomua për veterinari në Universitetin e Tiranës. Ai ka qenë nismëtar I krijimit të shoqatës Voskopoja në Korçë, të cilën e drejtoi për disa vjet derisa u largua në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Anesti Voskopoja ka qenë ndër kontributorët e parë financiar për klubin e futbollit Skënderbeu, ku ka shërbyer edhe si antari kryesis, por edhe si zëvendës presidenti I klubit nga viti 2000 deri në vitin 2004. Gjithashtu ka dhënë një ndihmës të veçantë për më këmbjen e fes, si asaj ortodokse, por edhe fes muslimane, duke financuar ngritjen dhe rekonstruksionin e objekteve fetare. Ai u nda nga jeta në mënyrë të parakoshme më 29 prill, si pasoje një aksidenti automobilistik në Amerikën e Largët. Miqt dhe shokët do e kujtojnë gjithmonë për gjallërinë e tij dhe optimizmin, por edhe si një korçar I mirë, që e deshi shumë vendin e vet. Unë e Ndahet Voskopojën e kam pasur shok, mik, por njëkohësisht edhe kam pasur edhe njeriu në familje, sepse ai përbashkëshor dhe kishte kushërirën time, Dianën. Dhe mund të flas shumë, po nëse vos kompojam mbi gjithë ka qenë qytetar I mirë, ka qenë një djalë bujar dhe një kontributor shumë I mirë në të gjitha institucionet kulturore, sportive, artistike dhe fetare të qytetit Korçës. Ai u largua për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po me dhimbjen e madhe që po largohej nga Korça. Megjithëse ishte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ne ishte gjithmonë më merrte në telefon dhe më pyeste për gjithë aktivitetin sportiv, artistik, kulturor, fetar dhe unë e informoja. Ai nga zëleshe vetëm sepse e ndjente vetëm një tipik korçar dhe mund të them që nga qenë nga më të rrallë këtu në qytetin e Korçë, që ka pasur një dashuri të madhe për qytetin dhe për njerëzit. Si do ta mbani mend Anesti Voskopojën dhe çfarë do thotë kjo humbje për ju? Shiko, Anesti e kam njohur shpejt, e kam njohur diku nga viti 1991 në Korçë. Është nga biznesmenët e parë të këtij qytetit, por Anestin do ta përkufizoja me pak fjalë. Njeriu që shpejtonte shumë, ecte me një shpejtësi të jashtëzakonshme në mënyrë të veçantë për Voskopojën e tij. Prej ardhe me aletishtë nga Voskopoja. Ka krijuar shoqatën Voskopoja, ka zhvilluar shumë aktivitete në Voskopoj, edhe për të rikthyer edhe një herë lavdin e kësaj krahine kaq shumë të njohur. Ai nuk kishte thjesht një shoqatë në Korçë. Ai më tepër se aty e kishte shoqatën në Voskopoj. Sa herë shkoi te kisha e Shënkollit dhe shikoi një gravur në hyrjet e kishës, më kujtohet Anesti Voskopoja. E vendosja të gravur aty si për të thënë se Voskopoja ka qenë kështu. Një Voskopoj si asnjë krahin tjetër e vendit tonë. Anesti harroi gjithçka për Voskopojën. Me personin që ka harruar dhe familjen e tij. Ajo u shpërngul në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Anesti vazhdonte të ishte këtu, më prisni thotë se unë do vi. Por ai nuk shkoi pa I sjell lavdin Voskopojës. E nëse ka njëri që është kujdesur shumë për Voskopojën në këto 27 vite të fundit, është pikërisht Anesti Voskopoja. Ndërkohë ka qenë edhe një ndër kontributorët e klubit futbollit Skënderbeu. Sa do ta thosha, sigurisht ka qenë nga donatorët e parë të kësaj skuadre, ka qenë pjesë e kryesisë së futbollit korçar. Ka qenë njeriu që e donte fort futbollin, ai donte edhe kulturën, donte edhe artin, donte edhe poetët e këtij qyteti. Si biznesmen ka kontribuar fort. Me pak fjalë, ka qenë njeriu që I duheshte qytetit Korçës në veçanti e theksoi Voskopojës. Me largimin nga kjo jetë të Anesti Voskopojës, Korça ka humbur jo pak. Ka humbur një dashamirës të sportit, të kulturës, të artit, por Voskopoja ka humbur birin e saj. Njeriu I cili më duhet ta theksoi, Anesti Voskopoja ka qenë ai njeriu që ndaloi në mënyrë absolute ato shitblerje të trojeve e tokave në Voskopoj. A kishte një ëndër të rikthente të gjithë voskopojarët të vjetër në Voskopoj, me atë që thash edhe në kryet herës, për të kthyer shkëlqimin Voskopojës. Jam I bindur që nëse Voskopoja është kjo që është sot, është edhe përmërit të Anesti Voskopojës. Të lehtë e pastë dhe Edhe stafi Radio Televizionit Korça I shpreh ngushëllimet më të sinqerta familjes së të ndjerit Anesti Voskopoja dhe I bashkohet dhimbjes për humbjen e njeriu të tyre të dashur.